është shenjë emancipimit në politikë në jashtëme, heqjes e disa droje, heqjes apo reduktimin të disa drojeve, disa meraqeve të paqëna. Nga ana tjetër, ti nuk e di që kjo që po bën vërtet do të shpërblehet në kuptimin e të mirave që do ketë shteti vendi nga kjo gjë. Ato që kanë ndodhur e vërtetojnë plotësisht që ishte një hap shumë i mirë. Unë sot shikoj që ai veprim e ka vitalizuar, e ka, nëse përdorim gjuhën e financës, i ka rritur vlerat e aksioneve të Edi Ramës në arenën ndërkombëtare. Pra Shqipëria është bërë një pikë referencë më shumë edhe si pasojë e ekspertizës që zotëron për shkak të Turqisë. Nuk besoj se nxjerr një sekret, po them që në bisedimet që kam qenë në nivelit më të lartë në Austri, është pyetur me shumë interes nga disa kryeministra, kryeministri jon, për çështjet që kanë të bëjnë me Turqinë, për çështjet që kanë të bëjnë me vetë drejtuesin më të lartë të Turqisë. Do më thënë, është një farë ekspertizë e ti në drejtim të Turqisë. Dhe mua më në përshtypje që pse do duhej vënde me një shërbim diplomatik të shkëlqyer, me një agentur, me shërbim informativ që ndajnë informacione me njëri tjetrin, se nuk është puna që shërbim informativ austriak, po ata marrin shërbim nga gjithë bota, BE-a. Shërbimet mike. Shërbimet mike, aleate. Dhe kur vjen puna, dëgjonë me herës, akumë shumë vëmëndje që kështë për të thënë. Do shka ka lidhje edhe ajo fakti që kjo kishte marrëdhënie personale me Erdoganin dhe është pak vështirë që ta marrësh nga shërbimet inteligjente se çfarë humori ka X persona, a është kolerika, a është misor, a është... Shumë vërtet. Dhe unë ndoshta mendoj që këto marrëdhënie me Turqinë kanë bërë që Shqipërisë edhe ti trashet pak zëri në raport me Greqinë. Nuk është ma jo Shqipëria që sa kolitej Athina, Plevitose i Tirana. Po përgjithësisht sepse në këtë dimension që sapo përmendët, ndryshon vetëm që kuptuam ne diçka më shumë, po ai roli ka qenë atje. Ai ka qenë predispozicioni pozitiv i Turqisë për Shqipërinë ka qenë atje dhe në momentet më të vështira, në thënien 92, që vërtet mund të vijë në diskutim ekzistenca e Shqipërisë, për ne që kemi jetuar si të rritur atë periudhë, në thënien 92 që kanë qenë vërtet dramatik. Atëherë janë gjendur më shumë Turqia, Republika Turke, se sa në çdo kohë tjetër. Ndërkohë që shumë miq të tjerë kërkonin lista të miratohej, pastaj komisioni, pastaj këto, pastaj ato. Sa dëshime, minoritete. Mos ka bëj, Turgut Ozali më duket ka qenë në atë kohë. Dhe anekdota që qarkullon dhe në Tiran, në veshtë e mija, arriti që lërin lista, që të duon, mbushen i vaporin dhe qojnë, ta janë kishë për bukë, në të përmë të shi, këte kemi, këtë se kemi. Pra, predispozicioni ka qenë maksimal për të ndihmuar dhe për të jetuar me halët e Shqipërisë. E shikoni, Ismail Qemali ditën e dytë në 28 shpalli për Amarsinë, në datën 29, tha, Turqia hynë ndër prioritetet e politikës tonë të jashme, është një partneri joni. Pastaj, diplomacia jonë edhe në kone Hoxhës, gjithmonë e ka pasur Turqinë si një aleat, që ishte, jo aleat, po le të themi, ishte gjithmonë një personazh miqësor që ishte gjithmonë një hije, e cila me kalimin e kohës u la ambasadore. Ndërkohë ka edhe një lloj në segmentet të caktuara të vendit, ka një lloj bezdije duke ngatruar këtë me një lloj ekspansioni fetar të Turqisë. Duhet ja kemi ne edhe frikën ose asaj që i thonë neo-otomanizmi turk? Unë do thoshe që këto mbeten studime, mbeten në sferën e shkëmbimit të opinioneve midis akademikve dhe politikanve e tjera. Se që ndodhë në teren, pak lidhje ka me qërë diskutohet në sferën mediatike apo dhe politike dhe shkencore. Dhe është shumë interesante të shikojmë që vërtet në Shqipëri është shtuar numri i xhamive,
apo dhe i vajzave me Ferexhe, po unë pak të gjoj që njerëzit të shkojnë të emigrojnë në Turqi, apo të shkojnë për shkolla në Turqi, po që kosh lufta që për studentë e mjekësis, nuk është që të shkojnë në Turqi, po të shkojnë në Gjermani. Kështu që, domthonë, unë vetë, për të përgjigjur fare shkurt pyetjes që sa po shtruat, dhe thosha jo, nuk ka asë një vënd për të shqetsuar për shkak të, për këtë apo për atë. Se edhe sikur të ketë qarqe që nuk janë vetëm në Turqi dhe që nuk kanë lidhje me qeverinë turke, po janë qarqe... Shumë drejtë, unë këtë dhe madje qeveria turke është laike në qasjen e saj të politikës jashtme dhe nuk ndërton asnjë xhami. Dhe vendet të tjera që janë më tipike islamike, le themi Arabia Saudita apo të tjera. Kur vjen puna për difuzimin e fesë, për atë që ka të bëjë me të themi agresion fetar në rajonet e tjera, janë OJF-ra, qëra, ku dihon, shoqata, organizata, dikush në zinxhirin e qeverive, mbase është edhe pjesë me financimin gjithë, po që tjetë politike mirë fillë të qeverive të këtyre vëndëve, mua nuk më rezulton. Mbase për një syqore, një veshur, diku edhe ato e kjo mbetet për të parë. Po përsa ko nuk është politike deklaruar, nuk ke si ti akuzosh. Në këtë këndvështrim, nuk më duhet që përbën problem, si kur se të thash, që në luftën e ideve, ne nuk kemi pse të akuzojmë të tjerët, po të shikojmë që a shkon keqë të këneve. Me këtë sistem arsimor, me këtë katraur që ekziston në sferën e të menduarit në Shqipëri, mbetet që ne të bëjmë diçka më tepër për veten tonë, pa pamërsisht se çfarë bëjnë tjerët. Dhe kam përshtypjen që ka... Natyrisht, unë nuk është e ndjek nga afër që ndodhë në shkollat fillore në Baramcurra, po në Konispolë, qa edukate marin, qa i thonë mësusët e qa thonë nxënësit, po duke parë se qëfar vjen në arsimin e lartë, më bënd të dyshoj që piknisja është shumë e dobët, e edukimit, me vlerat bazë të shoqërisë njerëzore, nuk po them që të edukohen këtë në super patriot, në tonë se nuk dhe ishte keqë, që ta këndonë në njërë ka i shkohë, për ta puthen edhe flamurin, se nuk ka si që të keqë.